Pasuroni kuzhinën dhe thjeshtoni mundin në gatim me tenxheren legjendare Multi Cooker Pro. Tenxhere elektrike me presion me 16 programe gatimi. Po ashtu, në porosi do të merrni edhe dy tava për gatime në furrë dhe ndarësen prej bambuje për servirje dhe më gjerë. Porosisni të parët tani dhe përfitoni 3000 lekë kursim duke e marrë nga 18.990 lekë tani për vetëm 15.990 lekë, plus edhe një dhuratë në çdo porosi. Nxitoni të telefononi pasi sasitë dhe koha janë të kufizuara. Shpejt, lehtë dhe rehat me Multi Cooker, duke shijuar kohën me miqtë tuaj dhe gjërat e rëndësishme në jetë, pasi me Multi Cooker Pro, pri dhe prit. Gatuani torli, jufka, peshk, mish, pastiçe, ëmbëlsira, vetëm me një pajisje të vetme, si një shef i vërtetë. Me Delimano Multi Cooker Pro do të keni në çdo kohë vaktin gati për familjen tuaj. Pasi fal programimit të mëvonshëm, ju mund të vendosni të gjithë përbërësit në tenxhere, ta programoni ndezjen në orën kur ju do të ktheheni në shtëpi dhe do të keni gjellën gati. Sepse Multi Cooker jo vetëm që nuk i djeg, por i mban të ngrohta deri kur ju të ktheheni. S'ka më arsye për të qëndruar në kuzhinë. Dhe nëse ndonjë nga familjarët tuaj vonohet për të ulur në tavolinë, një shtypje butoni dhe gjella serviret e ngrohtë. Nuk lëshon aromat e gatimit. Mbyllja hermetike e kapakut nuk lejon avuj të dalin në ambient kur ju gatuani. Nuk ka rëndësi nëse po bëni peshk apo gatime të tjera me aromë. Gjithashtu, pastrohet shumë lehtë, si dhe enën e brendshme mund ta lani në lavastovilje. Mund ta merrni me vete kudo kur shkoni me pushime. Është dhe zgjidhja perfekte për studentët që jetojnë vetëm. Tashmë është e mundur që ju të gatuani gatime kaq të shijshme pa qenë nevoja që të jeni shef. Pa tava, pa tigan, pa tenxhere, pa furrë, pa rice cooker, modeli i ri dhe i avancuar zëvendëson edhe atë, sepse Delimano Multi Cooker Pro ka programe të posaçme për lloje të ndryshme orizi. Telefononi tani dhe bëni tuajën Multi Cooker Pro 5.5 litra me çmim të papërsëritshëm me 3000 lekë kursim, plus edhe një dhuratë në çdo blerje, dy tavat prej qelqi dhe ndarësen prej bambuje. Në paketim do të merrni pajisjen elektrike, tasin e gatimit 5.5 litra, bajsën metalike për gatime me avull, gotën matëse dhe dy lugë për servirje dhe manualin e përdorimit në gjuhën shqipe. Por jo vetëm kaq, pasi në çdo porosi do të merrni edhe setin me dy tava për qelqi dhe ndarësen prej bambuje. Dhuratë në çdo porosi, pasuroni kuzhinën dhe thjeshtoni mundin në gatim me tenxheren legjendare Multi Cooker Pro. Tenxhere elektrike me presion me 16 programe gatimi. Po ashtu, në porosi do të merrni edhe dy tava për gatime në furrë dhe ndarësen prej bambuje për servirje dhe më gjerë. Porosisni të parët tani dhe përfitoni 3000 lekë kursim duke e marrë nga 18.990 lekë tani për vetëm 15.990 lekë, plus edhe një dhuratë në çdo porosi. Nxitoni të telefononi pasi sasitë dhe koha janë të kufizuara.